Mendje të shtrëngoj këpucët se më presin ditë vështira, por e ka kot Mickoski me gjithë ata që e mbështesin. Komanda e ushtrisë sot është komuna e Kërçovës dhe i ngjan muzeut të UÇK-së. Bashkë shokët tonë, qytetarët tonë, pjesëmarrës në qeveri. Më bëni që nuk dinë në cilën mulli dërgojnë ujë. I mbështetur për të kthyer Kërçovën. Më bën një thirrje të shtrëngoj këpucët se më presin ditë vështira, duke u thirrur çdo ditë se arrestojnë sot e arrestojnë nesër. A e dini pse? Se zyra e kryetarit të Kërçovës aty ku ka qenë ushtria, komanda e ushtrisë, sot është komuna e Kërçovës dhe i ngjan muzeut të UÇK-së. Kjo u pengon aty. Ne kemi betejën Me atë që përmenda që ja jepni ju sot përgjigjen, e kemi për betejën me agresivitetin politik të Mickoskit, Kristian Mickoskit dhe VMRO DPMNE-së. Dhe tani i koncentruar i gjithë shteti, i mbështetur nga pushteti, nga këta që të cilët janë pushtet, që nuk dinë në cilën mulli dërgojnë ujë. I mbështetur për të kthyer Kërçovën. Mos harrojmë 15 muaj qeverisje. Keni ndëgjuar edhe nga mediat. Për 15 muaj nuk e di a kanë pasur javë dhe ditë pa prezencën e inspektoriateve të ndryshme në komunën e Kërçovës. Inspektoriatin e policisë, inspektoriatin e punës, inspektoriatin e ndërtimit, inspektoriatin e UJP-së, të gjithë. I ngjante sikur është një organizatë terroriste Kërçova le një komunë që ka shndërruar qytetin krejtësisht tjetër. Por e ka kot Mickoski me gjithë ata që e mbështesin. E ka shumë kot. Shqiptarët janë mbi 15.000 ma shumë dhe kanë ditur historikisht të bëjnë Kosovën, të bëjnë ushtrinë shqiptare kombëtare dhe të bëjnë Kërçovën dhe do vazhdojnë ta bëjnë Kërçovën, se është e drejta e jona e Zotit, është e drejta jona e natyrshme se ne jemi shumicë në qytetin tonë. Ne nuk bartim njerëz siç bartin nga Gollobërdaja, Pusteci apo vendbanime tjera, edhe tani ndëgjoj që bartin nga adresa nga Shkupi e Manastiri e gjetiu. Gurbetçarët janë përgjigjur historikisht vendit tyre, atdheut tyre, gjuhës tyre, flamurit tyre dhe i përgjigjen edhe tani dhe përgjigjen më të mirë do ta marri më 19 tetor Mickoski, njëri shkoi në Hungari, ky tjetri le shkojë ka dojë, Kërçova do mbesi e jona.